Investimet infrastrukturore të parashikuara për të realizuar me buxhetin e këtij viti u bën objekt diskutimi në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Lezhës. Këshilltarja e Partisë Demokratike Alfrida Marku ngriti shqetësimin se asnjë prej projekteve nuk ka nisur ende, ndonse po shkojmë drejt fundit të vitit. Unë kam një pyetje thjesht, besoj që sot do të marr përgjigje, pasi nga përfaqësuesit e institucionit bashkisë në mbledhjet e kaluara nuk kanë marr përgjigje saktë shtruese. Një pyetje për kryetarin e bashkisë, zoti kryetar, përveç takimeve me banorët ku prezantoni atyre kopjet projekteve të miratuara. Në çfarë faze janë investimet në rrugët rurale dhe urbane për cilat banorët e Lezhës kanë paguar jo pak se 5.1 miliard lekë me taksa të tjera. Kryetari i Bashkisë Lezhë Birin Dreu tha se vonesat kanë ardhur si shkak i procedurave të tenderimit, por tha se do të punohet në disa fronte që investimet e parashikuara të përfundojnë brenda aktiviti. Janë në procesin e përfundimit të lejes së ndërtimit. Kena dhënë disa leje për ndërtimin e kantierit, domethënë kanë vendosur tabelat edhe gjërat para parkisë, nuk ka shënuar ne ato. Të gjitha ato që kemi thënë dhe që i kemi lënë këtu, të gjitha të mbyllën bërë aktiviti, dakor? Zbatimi? Po, po, bërë aktiviti, po. Se të punojmë në tre fronte, në tre fronte për i heri. Dhe da është një ndër kompanit më të mira në Shqipëri. Ajo që sot ty, fillimi punës, është garantum sepse është në mbyllë. Me buxhetin e këtij viti Bashkia Lezhë ka planifikuar 5.1 miliard lekë investime në infrastrukturën rrugore të zonave rurale, ku janë edhe problematikat më të mëdha.